Nëse dëni me pas mahalën e pastër, mjafton se cili para derës oborit me dal me pastru dhe do të kemi mahal të pastër. Ajo e cila sonte do të mundohemi të tratojmë para juve, jo për cjell diqë tre nga ajo të cilë e kemë dëgju ma heret për gjallarve që i të ndëru, po për të përkujtu njëri tjetre për disa prej obligimeve që islami ju një pastër, feja jonë e zgjedhur, ja ka obligu individit muslimanit dhe familjes islame, që nëse i aplikojmë këto këshilla të Allahu Gjellëshanu dhe të pejgamberit alayhi salatu wassalam, kam bindjen e thellë se do të fillojmë kah e marrë dhe kah përmirësimi i familjeve tona, e cila më tepër se kur ka nevojë sot për rikthim. E neve jemi në muajin e bëkum të Ramazanit, në muaj në të cilën u kthy Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në dinin Allahu Gjellëshanu. Në këtë muaj u kthy tër historia e njerëzimit, se filloi shpallja e Kur'anit. Këtë muaj u filloi kthimi edhe i familjes Resulullah sallallahu alaihi wasallam prej Hatijës dhe evladëve të tyre. Në këtë muaj filloi kthimi edhe i fytyrave të muslimanëve më vonë që do të ktheheshin drejt kibles Qabës së shenjtë. Andaj është koha që inshallah të shfrytëzojmë edhe ne rastin këtë muaj të bekuar, të fillojmë me kthimin ton drejt Allahu xhallashanuhu, të fillojmë me përmirësimin ton duke bërë teube për të kaluarën ton dhe të hapur faqe të re për të nisë një faqe të re që t'i drejtohemi Allahu xhallashanuhu ashtu siç ai e kërkon prej neve, e pastaj edhe të mundohemi të përmirësojmë atë që është prish familjet tona për më të vjetrit kanë fjalën, ndërsa për më të rit të marrim sim se çfarë obligime na presin neve kur themelojmë familjet tona dhe shtëpiat tona. Shumica prej neve shumicën e kohës e kalem në shtëpi. Shumicën e kohës së pushimit e kalem në shtëpi. Edhe kërkon nuk e nin veten njëri ma lirë dhe ma qetë sesa në shtëpinë e tij. Dhe Allahu xhallashanu në lidhje me këtë çështje thotë: "Wallahu ja'ala lakum fi buyutikum sakana." Allahu ka bërë që në shtëpiat juaja të keni prehje, të keni qetësi. Sakan në gjuhën arabe është prej sukuna ose sukun, që do thot qetësi, prehje. Prandaj edhe arabisht është quajt mesken ose sekan është quajt vendi ku ka qetësi. A jemi neve duke jetuar në vende ku kemi qetësi? A janë shtëpiat tona vende të qetësisë apo janë bërë dhe shëndruar në vende të fesatit ku për çdo ditë kemi fesate nga më të ndryshme, prej fesatit mes bashortëve burrit dhe gruas dhe anasjelltas e deri te fesati mes prindërve dhe fëmijëve tyne apo edhe mes fëmijëve vet. Mund të them se shumica e shtëpive tona nuk e gëzon rehatin të cilën e ka shpresuar me familjen e vet. Allahu xhalla shanuhu i drejtohet Musës alayhis salam dhe i thot në një ajet të Kur'anit: "Waj'alu buyutakum qibla wa aqimu s-salah." Dhe bëni shtëpijat e juja kible dhe falni namaz. Bëni shtëpijat e juja kible dhe falni namaz. Surat Yunus ajeti 87. Ibn Kathiri në vëllimin e 4 tefsirit vet duke komentu këtë ajet thot: duhet shtëpia me qenë vend ku do të përkujtohet Allahu Teala, sa është përmend kible ku do të falet namaz. Mirë po, përveç këti mendimit shumë të fort të Ibn Kathirit që të jetë shtëpia jonë vend ku do të përkujtohet Allahu xhallashanuhu, që të jetë vend ku do të falet namazi, sikur që vazhdimi i ajetit aludon në këtë çështje, waqimu sala, Allah e di më mirë, por waj'alu buyutakum qibla mund ket edhe kuptimin sillu, shko, puno, ec nalt e poshtë, por synim i yti kible jotja le të jetë shtëpia jote. Mos e bën shtëpinë si hotel. Disa njerëz e kanë shëndruar shtëpinë e tyre sikur në hotele. Vetëm shkon me flajt dhe shumë pak kalon kohë me familjarët e vet, me gruan e vet, me fëmijët e vet, edhe me të dashurit dhe miqt e vet. Dhe ka shëndruar në formë të hotelit. Vetëm shkon, i ndron teshat, i pastron teshat, merr e bën gjumin e natës, del mëngjes, pas punës, pas i kryet orari punës, del me shoqni të këqit, edhe dalin edhe në rrugë të këqija,
dhe e sheh se fare nuk kujdeset për familjen e ti. Allahu Teala me këtë وجعلوا بيوتكم قبلة سكر دون من أثار قبلة يوي تكين شبيت يوي دل بنم افتون رسكن حلال نمنير تليوم كثيش نشتبي تاند ذا يكرين obligime që i kin daj familjarve tu ذا يكرين obligime që الله تعالى تا ka obligu si musliman. Shtëpia është edhe një form sikur don الله تعالى mënyr figurative me na tregu se shkon ku shkon përfundimin e kin shpitande. Jeta është e tillë, sillu ku sillesh, shko ku shkon përfundimin e kin shtëpi nër tokë e ki vorrin përfundim tëndin. Shko ku shkon, bën çka të bën, përfundimi do të jetë tubim mahsher te Allahu xhallashanuhu ditën e gjykimit. Andaj kjo shtëpi e dunjas duhet të gjasoj shtëpive të ahiretit, që tjetë vendet të qëtësis. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam i ka përmend shtëpijat, neve jo vetëm dynja, neve dhe nahiret do të kemi shtëpia insha Allah. Dhe ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, men bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna, kush do të ndërtoje për hir të Allahut një xhami, Allahu Teala do t'ja ndërtoje atij një shtëpi në xhennet. Dhe librat që përshkruajnë për xhennetin dhe nimetet e saj kanë përshkru edhe se si do të duken shtëpijat e gjennetit. Po nuk është temë e jona sot që të flasim për të, temë e jona sot është qështë përmisëm shtëpin tonë, qështë përmisëm banorët e shtëpijave tona, qështë përmisëm familjen tonë, ashtu si që Allahu na ka urdhru në ajetin kuranor, ku Allahu Teala thotë, ja ju helledina amanu, ku anfusekum wa ahlikum nara, o ju që kini besu, rune vetën e juj dhe familjet e juja për zjarëmit gjëhnemit. E ki urdhen, pra Allah Teala. Nuk është muhabet i hoxës, mirë po je i urdhru. E sahabët ibn Mesudi dhe tjerë, thënin, kur thret Allah Teala, ja e ju helledina amanu, o ju që kini besu, hap një mirë vesht, se e ki, ose ndoj urdhen për zotit tënë që të ka urdhru, ose ndoj ndales që Allah Gjellëshan hu të ka ndalu. Andaj ki kujdes kur të thret zotë ju, për arsye se të kanë deru për kret krijesave tjera. Është Allahu Gjellëshanuhu që në këtë mujt bekum, ka zgjedh me zbrit fjallën e vetë. Për kret krijesave Allah e ty të ka folë. Kurani është fjallë, kelam Allah. Allah e për kret krijesave të vetë, dilë dhe hanë, yjej, planeta, tokë, qijej, hajvanat, shpesë, peshqi, male dhe kodra, fusha, të gjitha jenë krijesat Allahu Teala. Po prej gjithave ty njërit ka zgjedh që ty me të folë Allahu Gjellëshar. Dhe je nderu, Allahu Teala të ka zgjedh prej krijesave të veta. Andaj, hapi vesh dhe dëgjo, qka po dërë zotë ju të me të thanë ty? Baba me të folë, nana me të folë i hapë vesh, që po dërë prindi me thanë? Shefi me të thanë i hapë vesh, që po dërë me thanë? Kryetari vendit, t'jep një urdhën, i hap vesh apo do me thot, Zoti yt dhe Zoti gjithësis, malakum min ilahin gajru, ju nuk kini tjetër Zot veç Allahu Gjellëshanuhu. Allah i ku drejtor, dëgjaj fjalt e Allahu Gjellëshan. Vetëm dëgjaj, jo, për pasoj dhe bind ju fjalve të Allahu Teala, urdhave të Allahu Gjellëshanuhu dhe ndalesave tia. O ju që kini besu ju drejtor të Allahu Gjellëshanuhu, ku anfusekum, rune vetë. Mshirë Allahu Teala, po thotë robi jam ruju, se jemi një dynja të sprovës, që unë shumë imtihane, shumë provime, ti kom lënë në rrugë, ta kom shtru rrugën, për më artë të une, me shumë provime. Ti, për më artë të vendlindje e babës tëndë, o njeri, se Ademi a.s. është baba i njerëzimit, i cili ka jetu në gjennetet Allahu Gjellëshan. Ti, për me shkua dhe një herën atë vendlindet babës tënë, do të me meritu. Ashtë shejtani armiku i Allahu Gjellëshanu dhe armiku jynë, i cili u bo sebep me gabu baba janë, e për këtë gabim me pagu që me dalë në botën e sprovave, në këtë dynja, e për me hi edhe një herën atë vend, po duhet me të regu vetin që jemi të bindur ndaj Zotit, jo ndaj shejtanit. Nëse ti e kalzon vetin se kemi u bind Allahit, Allah ka me ta dhanë gjennet. Nëse ti
nuk e kalzon vetin se je i gatshëm mu taku me Zotin tënd. E kur don mu taku me Zotin, kemi angu fjalët e Zotit tënd, Allahu xhallashan. Nëse don me pa Allahun, atëherë ngoja fjalët Allahu xhallashan dhe ndalesat Allahu taala. Nëse nuk don me pa Allahun xhallashanuhu, lirisht vazhdo jetën kështu çfarë e duke punu, pa namaz, pa zekat, pa haxh, pa agjerim, me raki, me zina, me kamat dhe me çdo form tjetër që ti e don Allahun xhalla xhalaluhu. E po nëse je interesuar Zotin tënd me pa, që pa mdyshe do ta shohin muslimanët ditë kiametit. Wujuhun yawma idhin nadhira li rabbiha nadhira. At ditë fytyrat e besimtarëve do të jenë të gëzuar se kanë me pa madhninë dhe bukurinë Allah xhalla xhalaluhu. Allah na bëft nasib. Nëse don me pa Allahin, atëherë mundohu me respektu fjalët Allahu xhalla xhalaluhu. S'ka takim me Zotin mos dëgjoshmëri. Dëgjoshmëri ka takim me Allahin xhalla xhalaluhu. Allah na bëft për dëgjuesve dhe aty në të cilët respektojnë urna të krijuesit vet. Ku anfusakum rune veten thot Allahu taala. O robi jam ruaj veten. Mos i bën haramet. Ruaj veten, o rob. Se nuk ka qef Allahu Teala me gjujt në zjarr. Kur e kishte pa pejgamber alayhiselam një nën që kishte humb fëmijën e vogël dhe kishte marrë për qafe dhe e shtrëngonte. Tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam sahabëve të pranishëm, a mendoni se kjo nën kishte me qenë e kënaqshme dhe kishte me leju? Ajo mërmendja që kjo kishte me lënë me gjujt fëmijën e vet në zjarr. Tha nasesi ja Resulullah. Cila nën e gjujt fëmijën e vogël sabi halas jam mend kur fat keqe për ti? Asesi ja Resulullah. Tha pejgamber alayhi salatu wassalam, Allah është ala ma indishëm mos me gjujt robin e vet në zjarr xhehenamit se sa kjo nën që është. Allahu Teala me këtë ajet po tregon mëshirën e vet, të thon ku anfusakum, rune veten, veç veten jo, ti ki familje o robi jam, ti ki gruë dhe fëmijë. Allahu nuk e la babën ton vetëm këtë dynja, po ja bën edhe gruën, nënën ton, Havën alayha salam. Nuk e la të vetëm për me bëhë qëtësim për tëne. Për mashkullin gruja duhet me lujtë rolin pozitiv qëtësimit të brengave dhe lodhjeve të burit që i ka në rrugë dhe në kërkimin e riskët. Wa ahlikum nara, rune vetën dhe familjet e juja për zjarmit të gjehnamit. Allah i ka me të pyjtë për familja. Kullukum ra, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Të gjithë jini barin që banë, ka thot pejgamberi a.s. dhe kretë kini mu pyt për atë që Allah ja u ka dhonë besim. Allah ta ka dhonë besim grun. Ka thot pejgamberi a.s. në haqin lam të mirës, gratë e juja janë robreshat Allahot, emanet i Allahot në durët e juja, keni kujdes si pasilni me emanetin Allahot të ala. Nëse Allah gjellëshanuhu ta kalon emanet, një kryetar me talon një emanet, kofshit në rumë, një qenë me talon, ruma qenën e këqyrë mja bo buckot, që kaqë mja bo kur të këthejen, se ma ka dhonë qenën me rujt. Allah ta ka dhonë grun, emanet, ruje, këqyre, edukoje, Allah ti ka dhonë evlat, emanet, dhe për ta ka me të pyjtë, Allah u gjellësha, për evladin ka me të pyjtë, a e ke kry obligimin të në si prind, ndë evlatit. Përëndaj, nëse e pas kemi obligim për Allahut, mu për kujdes për familjen tonë, si duhet me fillu edukimi familjes? Në një, ende pa e kriju familjen, ashtu si që filloj Allahu Gjellëshanu me Ademin a.s. duke e dhonë Havën a.s. edhe ti duhet me gjithë një havë tënde, një hanëm, një gru, një muslimane të mirë, një nënë të evladve tu, e cila duhet mi plëcu disa kushte, e cila duhet mi pas disa tipare, për me qenë në plot kuptimin e fjalës gru për burrin dhe nën për evladin tënd. Atë që kime shtim në shtëpi tënde, fëmia jot s'ka me ditë me e këqyr bukurinë e grus tënde, fëmia jot ka më eduku për e durve të saj. Andaj ki kujdes, qëfar jetë të prunë në shtëpi, qëfar edukatore jetë të prunë në shtëpi për fëmijët e tu. Nëse e interesun fëmia jot më shkollu mirë, mundosh me shkollu në shkollat më të mira dhe më të shtrejt, më të njohura për biznisë dhe specializimet tjere. Mundohesh edhe ekstra orë private me pagu për me shkollu fëmin tënd. Për shka? Për me qeni sukses shumë pun të dynjas, po për me qeni terbijeli me terbijet islamit, i eduku me edukat të islamit, a je mundu mja gjetë mësusin fëmista. Në një gjeje grun e dëvëqme muslimane me terbije.
në një gruan. Edukimi familjes fillon në zgjedhjen e gruas, se ka thënë pejgamberi alayhis salam ad-dunya mata, ad-dunya kulluha mata. Në një hadith që e transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, e transmeton Tirmidhiu dhe Ibn Majah në Sunenet e tij e tyne. Thot Resulullah s.a.s. këtë hadith sahih, dynjaja e tëra është knatësi. Dynja, han, knaqësh, pin, knaqësh, flen me gru, knaqësh, vëzit kër, knaqësh, këqyr natyren, knaqësh. Dynjaja është tërhec, e dynja hilua të në khadira. Dynjaja është e amel dhe është me gjelbrim që tërhek ty. Ndërsa, pre kretë këtynë të mirave, qka është maj mira e kretë kësajnë, këtë dynja, vazhdan hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thot khairu mata'id dunya, knatësia më e mirë e kësaj dynjaje është al mar'atu salihah, gruaja salihah e mirë e devotshme. Cila grua mirë e hershme me pas 96 90 7 si manekenkat, me pas flokët sarita, me pas syt e mavit, me pas tenin e bart likurës, mu kon e shkollume, mu kon me diplom, mu kon oratore, mu kon këtë, cila o grua mirë. Islami ka tregu, Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk kalon send pa na tregu, sa që jahudia e kishte thonë ky pejgamberi ju i sahabis pi thot, s'kalon send që s'ju ka tregu, tha valla kret, nuk ka zok në qil që s'ka kalzu një haber për ta në Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe nevojtore, kofshit ndërum, si kena me hi dhe qka kena me bo, edhe që ta ne ka kalzu pejgamberi a.s. Qka o grua mirë, ja Rasulullah, tha pejgamberi a.s. gruja mirë është, idha nadhara i lejha asarrëtho, kur që qojën ta, gëzot i pushan syni. Elhamdulillah, si do këtë thi gruja me thonë, a thiu që e kom marrë ta, kur po që ty mu ke bo, dy që zjan mu ke bo, sy su pët isha, gojen që ka të veç më bënë kështu dhe ashtë, me pashti qëtë, s'man men najt keqe prej gruës. Pas të ne, idha amaraha e taatu, kur ta urdhroje, i ban i taat burit, nuk thënë fjarë, nuk thëtë mos më shordojë që vetë atyne, që e të më thonë mu? E pa është ngushme, në sendet e halalit, kupto. Wa idha gabe anha, hafëdhat ho, kur mungon prej saj, kjo gru, e run burin derin e saj, dhe në malin e saj, nuk e ka gajle gruja apo mbon zina kur dal prej shtëpisë. E vetë si të kelujt bishtin, valla, mund më kanë qasi që lumë bisht. Nuk e ka gajle gruja apo më merë malin e shtëpisë me e qu të miqë, me e qu të vetë, të nana dhe të baba. E për gruja e mirë muslimane është gru e cila e runë burin e saj, e runë derin e shtëpisë. Gruja mirë nuk shtin shtëpi njerëz përvec se ata të cilët lejon burri i saj. E ka dalu me gruja me shtin shpit burrit, njerëz të cilët nuk don burri me i pa. A shpi e burrit dhe kjo e run derin dhe dëshirat e burrit. E si me zgjedh grun, qysh me zgjedh grun, ka të regu pejgamesa, për 4 sende martohet femra, martohet për shkak bukuri i saj. Qka është të njërin me martu një femë, janë që to 4 sebebë, shkaqë. Në një bukuria, eshe edhe vritet në kryt, trak, qa koka që kjo. Ka marak karaserinë e saj, që ta u kry meselja, veç që ta mu ka tek, mos, dubre kur gjo, përshkak bukuri saj. Në ndy, përshkak preardje saj, familje saj, sojt saj. Më thonë është, qika e filanit, është qika hoqës, është qika filan haqis, tashme nuk kanë mot e hoqës edhe haqis, tashme në mot e filan parti gjis, që është në parti, e filan biznismenit, halau ma në mot, qka është? Si fatë e trapë, përshkak pasuri saj, halau ma në mot, qika filani që ka letrat Zvicrës edhe Gjermanisë. Dhe shumica për fatë të keq, nuk i këqyrin me ezgjer femen e cila është propozum si fatën e 4 për pejgamberit sa, po tani mot është bo, nëse së mund me gjithë heshme, nëse së në gjithë sojtë mirë, që ka fështirë që tash me gjithë sojtë mirë, atërë që ka bon, e këqyrë për pare, e këqyrë më konë me letra. Edhe mashallah këto të juet, edhe sakat më konë, edhe qore më konë shiten, dhe risa ta kanë ausvajsit. Dhe risa ta kanë shiten mjera. Edhe e katërta, thotë pejgamberi alayhis salam, lidiniha,
martohat hatri dinit, nuk i intereson bukuria e saj, nuk i intereson baban, a e pat, a se pat namazli, a e pat, apo nuk e pat rakigji, që duhet me të interesu, duhet edhe me pas si fat bukuris, duhet edhe me pas sojnë e mirë, sa është më rëndësi edhe sojnë, mirë po qëfar, nëse s'ka qëllu, se neve kemi familje për fatë keshë në ditën e sotit, babalar dhe nona, të cilët kundërshtojnë, që evladi ty në mukon evlati hajret, që vajza ty në mukon vajza hajret, ja kundërshtojnë shamin e saj, e kundërshtojnë mjekrën e djalit tri, e kundërshtojnë namazin e djalit tri. Djalit donë me bëtë darsën, pa muzik, pa raki, pa përzime gjinive, baba për late që të përshpit, ajtë për jashtë. Këtë dynjozë e kumpi, shpiteme su popi karakia, për jashtë të me bëbën. Ajde. Qa me bëbën kësi rast? Në më prizën kem pas rast, baba, po e rej vajzë, pse vajzë në vitë 4 në gjimnaz, ka hynë në shami, o mlu, o bo më avalë. Dhe për rej baba, pe qëtë për shpijës, një shpi tjetën në bërt, aty për rinë, aty për flerë, aty për anë, zgudzon me anë mula në shpi, aty s'ka banjo, zgudzon, që aty ka menej. Pe denon, dhe qka ma e keqja babë që falë 5 kotë namazit. Qka me bo? Në gobe e kamerë, alisa sanë, qka thotë, fadhë fardhe të din, të ribet jedak, zgjidha ato që ka din të lumë shindurët, Ummu Habibe, gruja Rasulullah s.a.s. dhe Ummul Mu'mini, nane besimtarve, ishte vajza e Ebu Sufjanit, baba kafir, prej kreut të kuffarve të Mekës. Kur erdh në Mekë, në Medina, me bo marveshe me Rasulullah s.a.s. kur u tut që ka me shku pejgamberi s.a.s. me umar Mekën, që kujtoni sa e tyne, harronin që pejgamberit Allahit, Allah ja ka premtu Mekën dhe kje me adha. Kur erdh të Rasulullah s.a.s. shpi, vajza e babës, Muslimane ndershme dhe grua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I tha babas ti zgudzon mu ul në shtrat të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Se ti je mushrik, ti je i papastër, ti je nëgjis, ti je me kufër, kjo shtrat i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Besimtar, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e martoj qikën e ti. Mirë po ishte Ummu Habibe. Nona e besimtar. Rëndaj, zgjidhni me din. Interesën muslimanit të mirë, apo falë namaz gruja, a është mbulumen shamin, apo a gjerën, a din me ledzu Kur'an, a është hafiz e Kur'anit, apo a ka të kalumen e mirë, nëse e zgjedh me kësi sifat, e ki synim, dije që e ke zgjedh khejrin e dynjas edhe të ahiretit. Dije që e ke zgjedh edukatorën e mirë të evladve tu, dije që e ke zgjedh ata që ka mu kanë kretare e hyrive në gjennet. Mos harroni një send, për ata që i dojnë gratë e veta është lajmë i mirë, për ata që si dojnë pak kumë jo prish qefin, gratë e juja janë kretare të hyrive në ditë kiametit në gjennet. Gratë e juja. Hyrit, Allah i gjellëshen, gjdo besimtarit kam jadhon ka dy, shehidit ja e për 17. Besimtarve nga dy, kretare, kreta, vësh gruja jotë. A në Turki, kur kishton hoxha që të fjali shuni gjemati, kishton hoxha, kur gjosko ka kjo punë. Pse? La që farti, kom këtë dynjës, më len janën me këqy, që kam vi 17 si talojnë, këtën e me më kujdes për të. Me pa Allah i gjellëshen nuk ka thonë, walehum fiha e zuajgjë mutahara. Në ditë kiametit, Allah në gjennet kam ju dhonë gratë pastërta, me pastërti, prej pastërtis hisia, s'ka me pas hajzë dhe nifas, dhe pastërti malevijës s'ka në haset. Haset s'ka me pas gruja në ditë kiametit, se o gjennet, s'ka haset, nuk dhjetë gjenneti, qka është zilija, qka është inati me pas njëni tjetër. Në ndy, je martu, je ka një ri pa u dhëzumë, e ke marë grunë, je mashtru, shumica të nëho, që me bo bra të resi, kretë fritë dhe unë u mashtruvat, e ke marë një, tash kur pithu grusë hinë avarës për do me hinë, ju mërë qëfa, ku i po të sytin atë vakti, ke di që shemëne, që me bo, së për do me hinë, në avarë, atëhera është obligim për ty me nisë me punu, me dajak jo, me nasihat, se disa qëtë di që të kthehen din, kujtojnë se me njëherë kretë rreth i ti du të më këthynë din. Edhe gruja, edhe e vladi, edhe akrabaj, edhe kretë, edhe përdor dhunën. Unë e hina, kretë kini me hinë që tash. Unë e në autobus, ju në autobus. Që kanë dodhë? Ate du të më mundua me bo davet, me e thirë, në rrugë të Allah gjëllësha. Si thirët?
Nëse ke mundësi vetë këshillon, njërë të mirë, jam sën dinin, jam sën abdesin, jam sën namazin, jam sën historinë Resulullah s.a.s. dhe pejgamberve tjerë, mundohësh me jam sën dinin Allahu Gjellësha. Nëse ti nuk ki forcë, mundohë me i dhanë libra islamë. Po nëse s'pëdim me të lezu, s'ka vakt, mundohë me i dhanë kaseta islamë, CD islamë, të gjallarve tonë të ndërum të cilët, jënë të ilanë ligjeratat e tyne, duke ju falendëru vëllezërve të cilët kanë da prej kohës, meri këto CD, këto ligjerata, dhe lej në kuzhinë ku kalon gruja jote kohën mas shumëti, le atyne le të dëgjoje fjalën e Allahut Gjellësha. Ama nëse zdanë, s'pëdo hiq me isha mi, që me bo? E pi ka zinë një recep, na që a kina botë na? Me një dy tre shokë. Që a kina botë, s'pëhi o gjëna vale? Dhe s'pëhi jo, që ka me bo, gjëna me rej, jo, s'bon me rej. Në që a me bo? Në një mësi blej të isha grusë. Që ato që i ka, i bajtë me shnetë. Treja mas ka. Në ndy që a me bo? Në ndy i kem thonë, nuk bën me dalë me këtë gru për jashta. I thu gruz, kofsh nësh se ma ti me dalë për jashta. Jo ma, pasha, mi jo si gru e jemi. Nën tre, mës me dalë burave të huj mi thonë, hë gjelë dë nësh, bëllë në qëshia je mirë, s'kam. Edhe erë djali, edhe tha hoxha i thash, me që ka i dhnu shumë, ka thonë këmarë të hoxha jopë me të lajmru se ti, shumë zullum jetë të mbo. E se dike që hoxha i ka prish djali. Edhe për një me djali nuk peqet për jashtë. Te isha s'pi blen, për jashtë me arë mësafirë të sene, vetë si të vinë mahremet e vetë, baba, vlau, apo dikush që ka për mahremve të shpis, me ta bënë, me burat huj s'kama. Allah im ka urnu mu ty me të rujt për zjarë me gjenemit, unë ty ku me të rujt për zjarë me gjenemit, dhe ti nuk kimi ju dalë burave të huj me qëtë veshë. Për dy javë dit nuk shkojnë hamdulillah, po hinë havale. Provone në shpi, inshallah kini edhe ju sukses. Inshallah snin gratë, thënë hoxha i prishi burra. Në këtë mënyrë, te pleqë fërt nuk palit, te trit, se te pleqë të mo dyqysi si lidh, me gratë, shumë i thotë ty, punë madhe, se dalë me tyja, dalë me djalin, une, me njëherë. Me zipret me dalë, me tjetër kodë, se thotë dalë vetë. Bile këtu të ju, kretë po kishim lejet, kerit, me kerë, dele dhe zvet. Prandaj, mundohu që të përmisësh gru. Mundohu me marë grunë të andën e për vende, ku dëgjohët fjallë Allahu Gjellëshanuhu, sunetit e pejgamberit, alisasem, ku dëgjohët fjallë e khejrit, në të ubimet të hajrit. Nën tre, bëne shpinë vend i badet, leqehe gruja dhe fminë që ti bën i badet shpitantë. Se thot pejgamberi alayhis salam mathalul bayti alladhi yuzkarullahu fi shembulli i shtëpisë që përmendet Allahu në atë vend dhe shembulli i shtëpisë që përmendet emri i Allahut në atë vend që zbot zicër Allahu është sikur shembulli i djallit dhe të vdekurit. Shtëpia që përmendet Allahu është shtëpi e dekt. Shtëpia ku përmendet emri i Allahut është shtëpi e gjallë. Ky hadith transmetohet te Imam Muslimi. Në këtë shpi, mundohu kur të hynë shpi me i ba dhikrin e shpis. Kur të hynë, nëse thunë hymje të shpis, halapa e kalu prak, e kap qelës, edhe pëdën me hi, ose e kap rezën e derës, edhe pëdën me hi, thuj bismillah. Pse me thonë bismillah? Në njësët kam su pejgamberi a.s. Në ndy, se të pret një shejtan, bashkë me do shejtan që i qatë vegjët që aty të dera. Ka thonë Rasulullah s.a.v. Shejtani ju pret juve te derë. Që ty rrin. Edhe këqyr, se derën sune qërë shejtani. Allah i se ka dhonë që të mundësi, zdi, trak, rezën sune lu. Mi e pëtë pret, gabove hine, pa besmelen, shpe, edhe 700 i kime vetë. Nësë kujto 700, ta më veç plët hinë me ty. Se të na popli, thëtë edhe 700 i merë me vetë. Plët hinë me ty. Kur su bismillah, meni herën alëm, Allah, se në emën të Allahit kehi, ku përmendet emni Allahit, aj që i malkun për Allahit s'ka vend për të, se Allah i ka ma për si për mbrojtën e robit vetë që e përkujton Allah në gjëllësh. Për ty s'ka vend. Robi em përmendi mu, po ti shejtan rria ty me shejtanat e tu për jashta. Ky hynë më rende. Nëse hynë vlanë, shpitande me besmele, me bismillah,
ki me e gjetë inshallah shpinë rahat edhe më habeti ka me qkurat po hinë pa bismillah ki me pa fesatin mrenda po kur të hinë shejtanat mrenda nëse e përmendë emnin Allah gjellëshanuhu sunhan shejtani me ty rinë që aty në sofer këqyrin e mos sunhan me ty me bo mos me përmendë emnin Allah të hongër ushqim automatikisht shejtanat kanë me hongër ma shumë se ti e ke pa në herë poplët që thënë të na pleqë ku njëri së nginje të një zapi ashko flagi pja so punë munginë që ki Resulullah s.a.s. ka kalzu që ha shejtani bashkë me ne e këshyrë të Resulullah s.a.s. një anë që që shtonë në ftyr edhe aj po hanë pekqyrë pe gamësa aj po hanë pekqyrë dikur nisi me keshë Resulullah s.a.s. thënë pse keshë Resulullah tha po e këshyrë shejtani hajke me të ne pse s'ka thonë bismillah ku në fund i karon men këti sahabis që se ka përmend emnin Allahu Teala se risk të Allahit pe hanë e riskin Allahit të hanë me emën të Allahit gjellëshan kur i ranë men në fund sahabis pak para përfundimit tha bismillahi awalahu wa akhira në emën të Allahit prej fillimit deri në kafshatën e fundit shejtani si e niti emnin Allahit Allah i haram ja bani halalin edhe kret e vjellin kret e derdhin prandaj eduko vetën dhe familjen tënde me besmele pejgamberi alisa me edukoj ke fëmit ja gulem ibn Abbas i tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam djalit a gjezvet i cili ishte i ri 12 vjet i ka pas në vdekët pejgamberi alisa i tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam ja gulem o djalosh kul bi jaminik kur të hanë hamet djat mëso e vladin që shme hangër shumë sendet thjeshta e formajnë personalitetin e muslimanit familje ta Ja gulem, kur të hanë hamet djath dhe hato që ki pran vetit më shkotjen dhe atë të qmajt draza këti maj madhe që atje me shkuze me ta rejti kush dorën që tu para vetit, mësaj Resulullah s.a.s. kjo tërbije dhe fëmis tënd, kur ta shetë thuj mas pari, thuj bismillah a më përmi thuj fëmis, mas pari ti thuj vetë bismillah se thot fëmija po babi ti vetë për thuj bismillah, mu pëm thuj bismillah mas pari vetë thuj bismillah e dyta ha para vetës, edukim në islam. Kur del për shpis, thuj, bismillah të wakeltu ala Allah. Në amën të Allah, të pështetë Allah, gjellëshan hu, wala hawla, wala kuwata illa billah. Që kjo fjallë shumë rëndës. Thuj, bismillah të wakeltu ala Allah. Wala hawla, wala kuwata illa billah. Shejtani, kjo fjallë, kur të njët, prej me la që zvjen, edhe i thëtë, lëkat hudit, u udhëzove për Allah gjellëshan u akufit u avukit u mbrojte për Allah gjellëshan u strehove të Allah të ala dhe u udhëzove të Allah gjellëshan shejtani i thot shejtanit nëse cili e kemi ka një shejtan me veti vlazni edhe une e kom një bile hoqët e ka një matë matë se me qina janë sa i voglisën e mashtron kolaj hoqët du dhe një pak maj madh mushty se cili e kena i tha Aisha radiallahu anha i tha ja Rasulallah a ki edhe ti shejtana se tha Rasulallah se zem një kulli insanin kari si cili ka një shejtan me veti një për cjels a dhe ti ki ja Rasulallah tha po dhe unë e kom veq jam jo bo musliman qysh mos mu bo musliman gjataj Gjibril kur për zbret me 600 kri qa me bo shejtani a me najt kërshetia i Rasulallah se zem ish bo musliman qertë mos në vish mbrojtet Allah ta a mo jam i su ka bo valla e kom një të ketë shumë të ma edhe ju i su ka bo se cili e kena shejtan e këta shejtan të sokakit pithëshin këtine shejtanve ton pithëshin qa ki me boti me këtë njeri që Allah e uzoj edhe e mbroj dhe e strehoj që ta shaki me bot e nësi dali për jashtë Allah së për rije qa me bot del e drejten haram thuj duat Allah e ka me trujt për zinas Allah e ka me trujt për kamatës Allah e ka me qu hudit ka mu uzu kont kanë me qku ka gjamija inshallah Mësë të se gjatë o gjallarë që lipin pare Shko në gjami, inshallah Në këto namaz të ditë si që lipin Edhe ashtë të gjumos për lipin Shko në gjami Këto jenë për sendeve Që ti duhet me mpo vet Me mësu grun tënde Me mësu e vladin tënd Po ashtu Mundohën shpitan dhe me prezentu njerëzit e cilët jenë devoqëm Njerëz të mirë, njerëz me ahlak të mirë Mos shtin shpitan dhe njerëz pa tërbije Mos shtin njerëz haramgji Mos shtin njerëz të cilët shahën Përdojrën fjartë fliçta Se ki grua dhe fmi
mundohë me gjlisin me nda, burat me ilon veç, grat me ilon veç. Pesi i kena përzi me gjlisat, kena njësë mu bo si kur grat, grat mu bo si burat, po marim sifatet njëni tjetëri. Na po bëjmë gjibet si kur grat, grat po urnajnë si kur burat. Problem, një prej tërbijes që kam su islami është, burat të burat, e popleoni ka pas oda të burave. Në hymje të shpis ka qenë oda e burave, po flasë për Kosovë. Në hymje të shpis, oda e burave, gratë e konë mrenda. Që dashë në hymje të shpis, më zvet, gratë mas pari, hytë gjimë. E burat, ku e në burat? E në gjërshipë e burri, kanë thonë me dy reje, tash asë njës në kam e të buje në bokret. Asë një rës në kam e. Da me gjdisin, bërë e vend, në të cilin kanë me hymë burat. Kur qëti në shpi me hongër bukën të ndë, wala ja kulu ta ame ke illa të ki. Thot pejgamberi se mos të haje ushqimin të ndë përveç takvaja i dëvëqmi. Mësi thirë në darë se mraki gjitë, haram gjitë, kolegë. Bojkotot keqin, darë se më s'ka marë haram gjia. Qysh besë më thire, s'pë thire për zotni. Ti e raki gjie zina qa, s'pë du me të thirune. Ama para pra kishë bënë davet njërin. Thire në islam. Po refuzon, po bën hajgare këtë njëri që bën hajgare me punën e dinit Allahut, këtë wala tu sahib illa mu'mina, mos u shoqëro përveç se me besimtar. Shok bën e besimtarin, shok bënu me namazdi, el mërë o ala dini khalili, se njëri është në dinin e shokut vetë, që shi ka shoqnin, që ashtu edhe ka karakterin. Këtë e ki hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam. Se ditë kiametit, vëllaj, nëse e shoqnu me haram gjizin aqar, që të mësojnë me shkun kafe me pira ki, që të qesin cigare me pi cigare, që të japin drog, që të mësojnë me shkun me bo zina, që të mësojnë me kalu kohën me kumër, me lotari, sportoto dhe sende qera që Allah i si dënë, largo për këti njërit. Pse në ditë kiametit ka me tra molli me pa një shok gjamiz dhe ki me thonë, jalej tenit të këtë të fulenën khalida, ah, ta kisha ngu filonin dhe ta kisha bo shok. Pse su shoqnova me filon namazdi? Pse su shoqnova me filon shoqen me shami, po shkojsha me këto kuqkat? Pishmallëki ka me gjep. Ja lejteni, këtë dëmtu li hajati. Ah, i mjeri une, ti shakthu edhe njëherë ta kisha ndru. Jetën të. Para ditës ati pishmallëki dhe dhe jem, sot këshin me kojë të u shoqnu. Hala je gjallë. Hala ke mundësi me ndru kahjen e jetës tënde, dhe kiblen tënde dhe vendin tënde me përmisu të Allahu gjellëshanuhu. Në shpitënde, kur të futet, let futet besimtari. Thotë Allahu Teala në Kur'an duke na mësu për duanet parve tonë. Rabbi ghfirli wali walidej, o Zot fale mu dhe fale printe mi, wali men dëkhala bejti e mu'mina, dhe fale ata qenë shpitëme si besimtar. Sebe, besimtar dhe të hinë në shpia tonë. Raki mos bën shpitande, darsëm me raki mos bën shpitande, se kjo dëmton gruën dhe fëmin tënë, bëhë shembull i keq për evladin tënë, dhe të shkatërrohet familja, Allah i kursoj knaqëm, Allah nuk të edhe ty mu kon i knaqëm. Marmen, nëse Zotis është i knaqëm me ty, Allah nuk nën ty mu knaqëm. Knaqësit zemrës nuk ki. Dhe në ashta mush me mashtru vetën me të dokë, oh, kalle, kalle. Në ashta e kalle, kalle. Mi po kallësh. Se për lujnë a jargare, për thamë, s'pëdi publion, gjatë kalle, kalle, kur s'ta fike, fike. Gjatë dhe qysh me zjam me lujnë. Na kalle, kalle, u kallëm. Andaj, mundohën shpi, me shti besimtar, largu, se ka thamë pejgamir a.s. Shembulli shoqërimit me burt mirë është si shembulli me shkumin i dyqan të parfymit. Nëse nuk blejnë parfym, merë prej erës të ati parfymagjis. Shembulli shokit keqës si ku shembulli me shku të farkatari, hekragjia. Nëse nuk digjen teshat për najdzidzës, erat mushet erë teshat. E e zjamit. Nëse rrinë me shokët mirë, një sentë mirë e mësën për këti shokët mirë. Një hajre shë për shokët të mirë. Po ashtu kontrolloj fëmijët e tu, çikën edhe djalin tënd, gruën tënd. Vazhdimisht bënë kontrollën e djembe, çka janë të bëjnë me kojën të shoqënu. Kontrollën e çikave. Kur të janë moshën 7 vjeçare, ka thënë pejgamberi alajhissalam, urdhnoi me fal namaz. Moshën 10 vjeçare, ngrihja ka pak vesh. Digja ka pak
pse sasta ka djeg Allah gjellëshanu në ditë kiametit. E të ko, qësh i vogële të ko, nonale të jepe fëmis, tamel, gjinit me besmele, bismillah, për me pas e vlat të hajret. Le ta ushe mamën me bismillah, në amën të Allah gjellëshanu. Le ta mësoj e vladi kur të thirë ezanin me që u shahadet edhe me përsërit ezanin. Kështu bëhet edukimi. Çdo sunet Resulullah s.a.s. që praktikon vetë, mëso dhe e vladin tatë. Çdo dua, u qunë sabam, soja duat, kur zgjohet për gjumit, qëka kam su pejgamesa? U bo aksham, so e vladin tanë qysh? Shpia tona janë shëndru në kinema, shpia tona janë shëndru në për PlayStation, shpia tona janë shëndru në mabet edhe në gibet, ha ha, hi hi. Ska mabet kajre. Kur jetë u bun shpia tona për herë të fundit me boni namaz me familje? A kene menune? Me fal, me gru, me e vladin tem, me përngja shpia muslimanit, La te gjallu bujute kum kubura Mos i shëndroni shpijat e ju janë varreza Ka thonë Resulullah sasem Se në vorë s'falet namazi A e ki shpin vorë, a e ki shpin Shpit dhikrit Ti meno vetë Shpitande Muno me përkujtu dinin Allahot Gjellesha E vladit tëndë Kalzoj din Kalzoj a jetën e Muhammedit Sa të din Kalzoj kur ka le Kusha baba, kusha nana Se e vlad për din Këtë futbalerat Këtë kongtar për din Nëmën e kongëve fëmija me 5 vjetë mësën asni dovë se din asni surë se din a kënda në herë kohën me thonë esë me babën këtu të mësëj elhamin të mësëj shahadetin të mësëj unë e kulivallajt ty qështë në kanë mësu babalart në unë dhe gjyshrit ta a kënda dire ju që jini në gurbet hala përgjëtësi maj madhe se është të eduku ty sistemi jo i mirë islam s'ka din Kishën e njën për dit e zanë sotoni, atëherë meret vogël të ukon bjerën gjami, letnije e zanën e gjamis, bjerën gjami le ta shehe hoxën, thash me pru njerës dhe voqëm, që hoxën shpi, jenë bo shpia tona kur qojnë hoxën shpi, marë koshit, më falë koshit, më s'ka vdek dikush, jo e lbetës e pash hoxën, më latë e jo. Jenë bo shpia tona, Me një Kur'an shpi vjen koshia dhe pyetën, falë koshi mos ka dek dikush? Jo, pse? Her bete një ta kaset me Kur'an thash të bëstakfar, mos paska vdek dikush. Kur s'ngohet shpia tona Kur'ani, ngohet të nditën muzika, ngohen sendet të cilët largojnë prej itatit Allah Gjellëshanuhu, nuk ka me pas ratin këtë vend. Prifti si prift, në Amerikë, një shembull të shkurt po aja, e pa ta dëgju prej një hoxhës Turqisë, Ka marë prindi pe që në dilën fëmin kish Edhe ka që fëmin kish Fëmija ka shku e rrëda par Pik shirë tuk nu ato këto Kër bënë medal E merë fëmin edhe e qënë në Në dyqan të lojnëve E këshirë fëmin si thëtë Cine për donë e këshirë fëmija e zgjad një lojnë Thëtë si kom parët Ta marë në shala dhe ta bi Shkon këj buri a blenë lojnën Dhe ja qënë priftit Ja vën tjetër për të vlad, hajde me shkon kish. Jo ja, be bab s'po vjet, hajde shko, sigur e vlad ju që thënë, jo be bab s'po vjen te ravi, shko ti. Zi ke thonë me vakt, hajde ta zvjen ai. Edhe ai pi thot s'po vjet. Po hajde një herë, edhe ke t'ja mas e mas hajde. Edhe shkon. Ku shkon atje, hajde mu taku me priftin. Shkon prifti pja jep një lojën pja jep. Kur e kshir kjo djali cilën lojën, që ato që e ka lyp në dyqan, edhe po kujtohet ku e diti prifti cilën lojnë e dita une, e dashta une. Edhe po kujtëm që është njëri beku, ku e diti? E në shpia tona ma beten matë madhe kemi me isha hoxët. A hoxëa, kështu hoxëa, a i fmija për një që shtu si hotë të këqyrë hoxëa, s'ko ka burri mirë, baba peshan. Si një shok që më tha, hoxëa, tha e kom një qik 5 vjetë, shta po këtëm, tha po më pyt një ditë dhe po më thot, baba janë hoxët shumë i garegjia, thash pse bje me po pyt, po gjatë pe përmendin Nasadin hoxëa, e thash zarjen i garegji hoxëa lartë. Se em një hoxëa, së në shpivesh me Nasadin hoxëa përmendet. Kër përmendet në rëdryshe e vesh me të shama, e një të filon hoxëa kishë dhe fetë faqë, është a pisi që, ato e paguj në rap, to e paguj, këto në ato, këto dhe ato. E ku ka me dashtaj, dinin Allah Gjellëshan. Më nuhu në shpi, më fol, fjal, që knaqin Allah dhe pejgamberin, alehi salatu, o sada. Mëso e regullat e shpis, mëso që nuk hinjet në shpi pa kërku le. Në përmjet të në pikave që do këndë vogla, formohet karakteri muslimanit. Pika mushet pusi, ti nuk e din. Mëso, tregoj ajetin e Kuranit që ka thonë Allah Ta'ala,
لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها مسهنين شبية يشتا شبية بتويا بمار ليه مارد مسهن شبي نا كان عدد هين نيري اوه زوت شبيز چرا دي اوه انجومين يا هيج باتروكيت بارازيلست هين مراندا Pahavale e kena na punën me këtane. Qëfar pahavale? Kusha ky? Këshije kena, kusherin. Daja, po ka nusën këtë shpi, që ko ka daja jem, sa i nusës ky. Da, daja gjumë, push për njip, njipi për push, për daj, tash për njën i qetërin pose, për, kundër njën i qetërin pose, për njën i qetërin ma jo vlasni. Qka e pun? Do të me pas havale. Do të me dit venën ku e ki. Adeti është adet, ibadeti është ibadet, me pas kujdes, kur të hymë një vend trokit, sa herë, tri herë. Pshel dirë. Nëse hinë pa qyrë, pa dhënë leje dikush, ka thonë pejgamber alayhi salatu wassalam në një hadith, ka thonë Rasulullah salatu wassalam, men tola afi bejti kaumin, bi gajri idhnin, fa faka u ajna, kush qyrën më nënda shpis pa izën, me shëriat, me bo dikush me ta qërru synin, ja qërrujnë synin. Ose do të me ta pagu gjak. Ska ti e laune ta bëj ty ta thej dhomin, ja thejnë dhomin pagu. Ta thej kraj, ta thej kryt, këtë ti bën ty, bëse në ty ti bën shëriat. Ska ja une bëj, ti e bën, po dhe ta bëjnë. Qka me bën mas kësaj? Tha Resulullah sëse nëse e shtik synin me një shpi pa izën, e ke qelë, të na kure sho njërin, e shtik kryt, qështu të dera dhe, anë filoni aty, qa ke shtik kryt aty ne? Qka mund me bo muslimani, ka tho pejgamber a.s. Nëse qërën synin, ja gjuhën ky me gu, bre kasave, e shti kry, po, ja qërën synin, ka thonë Resulullah s.a.s. Fela dijetun, wala kësas. Ska dije, ska pages gjakut, ska ekzekutim. Ja paft hajrin, ky me të pa njësuj, ose pa të dytë, ska qka bënë. Pse ishti në hund aty ku s'duhet mishti? Pa dhe i mërë leje, para se me hynë shpi, mërë leje. Sa me ma leje, tri herë. Pase ka thonë Allahu Gjellë Shanuhu, wa i dha kire dhe ku murgjehu, fargjehu. Tri herë, sot i mshën derës, po sot i janë zilet, mshën një herë, prit, sa ta mërmenja, sa ka lartë derën e mrençme me dalë derit e dera o borit. Prit. Pase ma vonë edhe një herë mshën, dy, edhe një herë mshën, tri, nëse për tri herë zdel, mos i aprish derën, bam, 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 dil aty në ozë, zot i shpiz. Tri herë i ki, këtë e në tërbijet islamit. Ta që ngoni një meselë tjetër që neve me bëmë në e bo që punë, dikush kur mos i shkajmë. Allah Ta'ala për e thot një lëjtë tërbijës tim. Allah Ta'ala thot, vajda kila la kumur gjiu, fër gjiu. Po nësi ju thëjnë atë të mrençmit. O filan, o hoja, qire më rëderan, jo vëllas për ta qiri, shko sot, hajde ma vonë. A ka drejt në istam me thonë që shtone? Ka drejt. Sa Allah Ta'ala ka thonë, nësi ju thuët juve, këthehoni, këthehoni. Të na me bëmë i thonë njërit, ktheu, pu, kur më zdvi? Po pisi që ka. Unë, ka marë, pra tullë, këmë thëtë mu ktheu. Ktheu la, se këmë mundë me pas problem. Mundë më koni smundë. Bëva ki jo përla me grunë aty. Bëva ki ka pas fesatë në shpe. Bëva ki, qa di qa kom puna me grunë. Bëva ki, të li fartela që ka. E se të thotë ktheu, ktheu. Dhe mësoj vladin, mos me hinë shpe pa dhanë selam. Kur t'hin fëmija, ti kur të hinë me bismillah, masnene, o të selimu ala ahlija, jep selam, për banor të shpis, thuj e selam aleikum. Mëso dhe fëmin kur të hinë, kur të hinë, o, të najmë sajnë, thuj, mirë dita, këtu në gjemani, guden tak, guden nacht, assalamu aleikum, shpëtimi Allah që mbi ju, Resulullah sallallahu alaihi wasallam, nëse ka vrejt të evladi, të gruja, të antar të shpis, nisan që e ka idhnu Allahin, nuk i ka folat i njërit, e ka bojkotu. Nëse e shet që gruja s'po falet, s'po kryn obligimet, bojkotu. Nëse e shet evladin që s'po e fselam, bojkotu, musifol. Musifol për atët Allah e gjellëshenu. Mose ja kry dëshira, dhe i rësa ta bën tërbije se si duhet me qenë musliman. Po ashtu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që në shtëpi më ndodhen një pjesë namazit nafile. Se ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairu ssalati al-mar'i fi bayti illa al-maktuba." Namazi më i mirë i robët është në shtëpi vet, përveç namazit obligativ farz. Vetëm farzi falet në xhami. Nafilet falen në shtëpi.
Nëse je edhe në qabe, ke shku në haq, Allah ja u bof nasib, kush së konë me shku në haq, kush së konë Allah ja bof nasib, o pep me shku. Nëse ke shku në qabe, a o ma mirë me falë na file në dhomën e hotelit, a me shku në qabe, ulemaj kanë thonë, ma mirë është mu falë në dhomë të hotelit, na file, jo farz. Se disa pashkojnë edhe po falën në hotel mrenda farzin, edhe je fetfa, thotë, hëgjo, këto harap, katë silë është tuat qabe. E që kanë bërë? Qabe ato cirkuse kanë bërë. Këta në hotel mu falë. Qabe janë qabe. 100.000 namazë e ki me o bërë qabës. Në shpi e ki namazë i shpis të ndë. Me po në file, dërë në falë, ma mirë është namazë i në shpi, se sa në gjemi. Mos u përlaj me grunë para fmive. Mos bënë mos marveshe me grunë para fmive. Dhe kjo është edukatë. Se e mësën fëmin mu eduku që du të me rreh gru. Edhe kur rritë ta i thotë, po baba, kon cara, se li ke cërës me bo gru, ti ke që krytë, si kom goa pak bafës. Po mësohë mu konë me tërbije me gru në tëmë. Që mësë me pa fëmija, se qka e të botë. Qka ki me gru në dhëmë tëmë. Qka ki me grunë, më su përlaj para babës edhe nënës tonë, se disa vëndur i ki kanë qef, nënës edhe babës me bo qefin, me grunë atjene, që shtu bëhajbe se s'ka koptim, kur vjen posh, këtu në para nënës babës, që thijë e stu, menja, me bo qef, jo këtu zvën, para nënës edhe babës, më zbën fesat me grunë, para e vladve, më zbën fesat me grunë, para prindve, më zbën fesat me e vladin, më smarveshet familjare, më shojnë antarë të shpisë. Edhe me prindin mos shohin antar tjerë shtëpis gruaja edhe fëmia edhe ana sjelltës mundohu me rujt sekretin e shtëpis me rujt terbijen e shtëpis po ashtu sekretet mos i nxjerrni jashtë kur të përlash me gruan tënd mos shko me ka dert mas e nëse me nonën edhe me babën tënd me vllajën tënd me motrën tënd vallahi kjo pis gruaj shkon kështu kështu ose gruaja me shku te nona vet po ishin konsoj ses familje po kum dhat marrë që kom shku te ta. Mos marveshet e mbrenç me leni mrenda. Se ti nesë mund është mu pajtu me burrin të. Mirë po ata majnë mentë dhejnë po pizë dhëndër o ki. Iso burrimi. Haj që tash ka undru pak se qa e dim na për këtë qa e dim. Të sendet majnë mrenda. Se edukimi i familjes bëhat me butësi. Si lu butë në shpe, kur t'hinë më zbërtit, që ka hi burri që në kam, me butësi, me selam, me butësi, se ka përbejën se më Allah e jepë në butësi atë që nuk e jepë në shpërsi. Luj, bën shaka me pjestar të shpis tënë, dhe se Resulullah së sërëm ka bëhajgare me njerës të shpis. Hazreti Aishës nuk i thënë të Aishët, din të shpesh herë me i thënë, ja Aish, ja heshën të emnin. Duje fëmin tënë, letanije butësin tënde. Të na, i ki disa familjen të kalumën, po hala vrej edhe sot, që i vjen marrë me dasht fëmin me kapë në prea. Alamet pejgamberi Allah Gjellëshanu i ka dasht fëmin, dhe sahabët të regojnë, thot tua për gjamis, ishim një grup, Hasan ishte të lujt me fëmin, një për Resulullah s.a.s. Kure pa pejgamberi në rejë s.a.s. i hapi Resulullah s.a.s. kret dhe për ishkon Hasanit mjë afru, Hasanit për këshën djatë të qmet me ikë, si kur fëmin të kesh, ga. S'pi vjen mara pejgamberi sa për sahabën me lut me nip. E thot pastaj e kapi Resulullah sallallahu alaihi wasallam për nofull edhe për mrapa krest dhe e puthi nipin e vet. Erdhi një sahabi i tha ja Resulullah, unë 10 fëmijë i kam asnjënin se puthi. Ti nipit pe puth. Tha pejgamberi alaihi wasallam man la yarham la yurham. Kush smshiron nuk mshirohet për Allahu xhallahu xhanu. Dashnia ndaj evladit është mshir për Allahu xhallahu xhanu. Evladin kimë dash? Evladit du të me përjetu butësin e babës që me dashtë babën, me evladin fol, evladin ngoj, kur të t'hien fazë bilygut, ngoj muhabetet e evladit. Interesu me ka pa shoqënor, qa probleme ka, pare pse pëllyp, mësitu i stja pare, jepi pare me kontrol. Se me bo mësë mi dhonë të vjedhë mësë, se e 200% kësë jepë unë ja vjedhë i pare këti. Ose së do mja dhonë kërën, jepi a kërën, se mëse ta vjedhaj, kërën një mëshon dika në zitë, se s'ka së mësu me kjerë. Këto janë pre mënyrave qështi më ulir me evladin tënë. Në anë le të bisedoje me qikën e saj, le të bëjnë muhabet, le të kalzoje fazën e bilygut, se ti e të hitë ashtë me një fazë tjetër, se ti zgudzën në këtë mënyrë më mashtru prej djemve, ti zgudzën prej qikave. Këto janë mënyrat e komunikimit në familje që neve mund me bo dialogën edhe me i përmisu evlad tënë. Ama neve kemi arrit me bo që si familje, që njëri sun fol me babën.
Kur don me fol me babën, që babë njësa, qapet ja, mabet, pa do me pa mu, e qupet për këtu, di për jashtë. I do këtë marrë është alabet, burri me musteqet mdhaja, me ba mabet, me cullë du me folu na, jo që marrë për jashtë ati. Dhe 60 vjetë në i paqë, fol me trio, se është edukim, ti ki me mësu trion, se qysh mu sjell kjo person. Po ashtu dhe me këtë për përfundojmë, insha Allah, mos shtini qenë shpi. Se ku ka qenë, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, nuk hynë me laçet në shpi. Ku ka fotografi që përmbajnë gjallesa me shpirt në atë shpi, nuk hynë me laçet në para të shpije. Largoni qenë për shpijet, heshoni me fmi, dhe me qetësi, me dhikër, me punt, me abetit dhe me busqeshet, harmonis, islam. Po ashtu, kontroloni televizionin dhe internetin dhe revistat në shpi. Qka o të këqyr, qka o shtungu, qka pëndon në shpi, jeni ju babalarat të cilët duhet me majtë kontrolin e digitronit në shpi, me po jo me aprish fëmis në ere kur do me pa një program, edhe nëse do në ti me pa një sport, ose do në me pa lajmet, hatri për mos me aprish dialogin me vladin, ngoj edhe bonja qefin, se kjo e lidh fëmin shumë ma tepër me prindin. Këto janë metoda të lidhjes që aj me dasht dhe me respektu prindin e vetë. Mos hynin shpia ku janë femnat vetë, për bajram, për vizitë. Sko ka i zote shpis, aj punë e temën e kom qik daj, se kom qik migjës, se kom haramik. Ka thot pejgamberi alayhis salam, nuk guxon mu vetmu një burë edhe një gru vetën, se i treti është shejtani. Ki kujdes, mos u përzi në vende ku janë vetëm femrat, po qoftë edhe gruja vllau tënd ka met vetën në shpi, dil prej dhomës. Shkon dhomë tjetër, zguxon me net me gruën e vllajt vetën me një dhomë. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, mos u vetmoni me gratë. Kan thënë ja Rasulullah, po nëse gruaja është përzihet me të afërmin e familjes, të afërmin e burrit, vllajin e burrit, djalëngjës burrit, kushërinë e burrit, ka thënë alhamu al-maut, i afërmi i burrit është vdekje për femrën. Sigur vdekja që vjen pa pritmas, që ashtu fitnja mund me ta pa pritmas. Runi sekretet e shpis. Ka thot pejgamberi alayhis salam, ma i keq që njeri në pozitë të Allahit në ditë gjykimit është ai person i cili çka bën natën me gruan ju kallzon njerëzve ditë, apo çka bën me burrin ju kallzon tjerë. A ka mesin e juaj të tillë sahabët shujtën. Hadithin e transmeton Muslimi dhe Abu Davudi. Në rivajetin e Abu Davudit u quni femën dhe tha, ka ja Rasulullah, ere, një qik ere, prej përma safëve, u që pak si ngisht, pak si ngujnë, edhe tha, ka ja Rasulullah, edhe prej burrave që kalzojnë, që ka ju bëjnë grave, ka dhe prej grave që ka kalzojnë, që ka ju bëjnë, që ka kanë bëjnë pramë me burri. Kjo marë, ka thë pejgamberi alisam, shembulli këti është, si kur shembulli i shejtanit me shejtanën që bënë zina në rrug e njerëzit i këqyrin. Kësi shejtanë dhe shejtanë kemi sot për plot në për rrugët tonë, për fatë keqë. Për shka këtë mungesës, kësa edukate islame që na kam su Allah i Gjellëshanuhu. Mësoja shamin vajzës tonë dhe të ukon e vogën. Mësoja Ramazanit të ukon i vogën. Heret mësohët fëmija edhe vajza me majtë shamin dhe me edash shamin. E nëna është shembull i mirë për vajzën. Nëse nëna është edukume, edhe vajza bini laj të ala, ka mu eduku, mos përdor një harame në shpi, mos bini kasetat këqia në shpi, mos përdor një duhan në shpi, mos përdor një alkohol në shpi, se të gjitha këto janë preshkaktarve të cilat juve, mund mu aprish rahatin dhe familjen e juj. Allahu ju nderoft për sabrin e tregu, në e bani halal nëse u asë gjatëm pak si tepe, shqyr hoxha së nanali, e këshyrësha mos po nanal hoxha. Allah i përmisot familje tona, Allah i përmisot gratë dhe bia tona, Allah i përmisot prindri ton dhe vlezet e motrat tona, Allah i përmisot të gjallar dhe prietar ton, Allah i na përmisot neve mas pari, Allah i na voft me marë mësim për këtune fjalve. Vesselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Falemurojmë hoxha në zeruar, Allah e shpërblef për një gjeratën dhe një të pregulluashme, por për dohani kërë përmendit pak të brejnë, mu për shkallë. Si do që tjetë, e falendurojmë për një herë. Tani, në të njëtën kohë, shpitoj rastin që të i përshëndese dhe të gjithë të gjuhësi e internetit të cilët në ndjekin, radha zi dhe duke parashtruar pyetit në lojët të ndryshme.
Por para se të përgjigjemi pyetjeve, ne do të urapim fjalët e kolegëve të mi të cilët i kemi këtu prezant, por jo sikur hoxha që e zgjati tepër. Ju do të jeni shumë të shkurtër sa e ka patur ligjërat, por ju do të jeni vetëm në formë prezantuese. Po shfrytëzoj rastin të përshëndes studentin absolvent është në Fakultetin e Shkencave Islame në Maqedoni, Fejzullah Sadiku. Është imam i përkohshëm në xhamin e Romansonit dhe si ndihmës i Molla Tajedinit. Në të njëjtën kohë përshëndesim edhe Xhezair Durmishin, i cili është po ashtu i përkohshëm për gjatë muajit të Ramazanit në xhamin e Roshallut si ndihmës i Ali Bediut. Dhe këtu pranë meje kam edhe kolegun tim të kahmoçëm që jemi njohur disa vite më herët, Emin Hodaji, i cili është imam i rregullt, jo i përkohshëm, imam i rregullt para 2 muajve ka ardhur me sa e di në xhamin e Kradovit, Emin Hodaj. Dhe këto pak më herët i përshëndetëm Molla Bekimin, Orhan Gislimin dhe Molla Ahmetin. Tani unë do të kisha pas dëshirë që të gjithëve t'u ja fjalën pa mos me shkput ndonjë nga këta, por do të jetë edhe më e arsyeshme në qoftë se nuk do t'u ja fjalën. Që të mos zgjatet. Atëherë do të shkojmë direkt, pasi që unë i prezantova të gjithë, do shkojmë direkt me pyetje dhe përgjigje, ashtu siç ju paralajmërova që nga fillimi, se pyetjet na vijnë edhe nga interneti, por edhe pyetjet nga mesi i juaj. Por ju lutem vëllezër të nderuar, pyetjet të përkojnë me temën, të jenë përreth temës. Çdo pyetje e cila del jashtë temës ka diskualifikim. Ka mundësi në fund nëse s'prish punë, nëse s'kemi kohë dhe temës në fund, atëherë inshallah nuk ka problem. Në qoftë se ju do të pajtoheni, të dalni edhe jashtë temës, atëherë do t'i duroj. Lirisht. Lirisht, inshallah. Ne jemi këtu për më mundu me zgjidh probleme. Allahu akbar. Allah inshallah ju lecë. Allah vetë di, Allah na shpërblet gjithë neve për sipari herë për rreth temës. Urdhnoni kush ka pyetje të jenë të shkruara në formë të shkruar, që sipari herë të lexoj unë pastaj inshallah. Kemi këtu një pyetje, por nuk i përket temës, nga Paltalku na vin. Dhe thot, a ban më martu një musliman me një jo musliman? Bismillah, salatu, salam, ala rasulillah. Martesa e muslimanit me ehli kitab, apo me kitabia, me jahudi dhe me krishter. Muslimani me jo muslimanin ndahet, apo lejohet, apo nuk lejohet, martuat muslimani me jo muslimanin ndahet, në dy qështë. Në një, a priori them, po me disa kushte. Në një, lejohet muslimani më martu me jo muslimane nësa ajo është prej ehli kitabit, është krishterk ose është jahudik. Nësa është kinesk, japonesk, vietnamesk, budiste, ateiste, apo dhe gjerman më nukon, zbisran, po zbeson në Allah, zbeson Zot, zbeson Jezus, nisen, zbon më martu me ta. Deri sa nuk bën, din. Se të na ma përpara kanë qep me marë qasi se më kanë e kishës. Edhe thënë, jo hoxha, konë temis, ka pas kur gja ajo, kërë e ko marë, kur gja s'ka besu. Kjo zbën hiq. Kjo hiq se i zbën. Ni. Në ndy. Bën mu martu kur them thash me kushte, jo për gjdo njën. Nëse djali nuk di namaz, nuk e njeh dinin e vetë, kjo zbën hiq mu martu me shkim. Pse? Po ekziston gjasat reale që ajo mja marë fmit edhe mja eduku edhe mja bë terbije që shdon vetë. Sidomos këtu në që janë ligjet cilët i japin shumë për parësi i femrës, që ti merë edhe ti edukon vetë që shdoje ajo, këtu s'kisha me preferu asesi. Nëse është musliman i fort, i cili është në gjami, e njëhë mirë dinin e vetë, e njëhë mirë pejgamberin e vetë, dhe ka mundësi dhe gjasa reale mu kanë sebeb që mu uzua e femën, atëherë, insha Allah, bën, se kjo ka qenë prezent edhe në këtë sahabë dhe tabiinve edhe të pararzve tonë të mirë që në këtë formë kanë përhap Islamin dhe Allah ta'ala. Pyetja e vazhdon, thot, gruaja thot se jam musliman, por ajo pin alkohol. Me këtë shbën, a duhet të martohet, apo jo? A refuzon? Njëve i cekëm, tash burri thot, ajo gruja është muslimane, po pin alkohol. Po.
Neve cekam që gjatë përzjedjes partnerit apo grus, duhet që pa tjetër një prej faktorve kryesor në përzjedje që tjetë, se në mos kjo që është i vetëdijshëm për alkoholin dhe për dinin, që tjetë ajo femën me din. E nëse ajo pinë alkohol, nuk bën me e marë këtë gjynaqark. Jo pëse është haram, po pëse është ma mirë me i dhënë prioritet motrave tona muslimanet, e cilat presin një musliman të mirë, e kjo kastravit që shkon merë dhe një meraki. Prandaj, është mirë me marë dhe një cila ka din. Ibrahim të rëgjën të thotë, Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam një pyetje, unë jam një motër muslimane dhe kam familjen shumë të vartë. Jam gjashtë antarë, i kam vetëm 50 euro në muaj. A u takon me ja dërgu unë vitrat në nëzbime, apo jo? Allahu jesh problem. Nëse femra është e martume, nuk jeton me familjen e saj, këtu e në dy mendimet e dietarve, se a priori fëmija nuk bën mi dhënë zeqat edhe vitra prindrëve të vetë, po e ka obligim e ka farz mi këqyr prind, ju mi dhënë vitra, do të mi këqyr prind. Mirë po, nëse vajza është e martume, prindi ka fukara, a bën minimu, mendimi i dytë është që bën minimu nëse është e martume, disa ka thonë zbën, zemra e ma anon ka hajo nëse i nuk jetën bashkë me print dhe është e martu me këtë tjetër ka prej pasuniz vetë mundet më ndihmu insha Allah prinderve të saj Allah e din më mirë. Një pjetje tjetër në vjen, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Për të pjetje që më vjen ka interneti për shkak se nuk kemi një pjetje për dhe temës të me sa shokë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vojë i dërgur. Alaikum salam. Në kjo të se kanë filluar flotër dhe mjekrat të nazbarën. Si duhet vepruar dhe si është më mirë me sunnet, a duhet me i bëj flokët? Apo s'ka të deret? Edhe hoxha që të furë që tu i ka dhe flokët edhe mjekën të ju thinjë është. Edhe prej sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam është që të lyhen me kanë. Edhe flokët, se Resulullah s.a.s. kanë fillu, i ka pas diku 14 apo 7 matkime të thime në flok, si kur që imam të nëmidhiju në librin e ti, Shemail Muhammedije, ka të regu, po ashtu dhe në mjekër, edhe kure kanë pyt Resulullah s.a.s. ja Resulullah, po vrem se ke fillu mu thim, ka thonë që je bet një nuhon u akhawatuha, kanë fillu me më thim surët nuh dhe si motrat e saja, surët ku është përmend kiameti dhe kiamet lëket e saja. Ndajën thimë muslimënt e parë prej tutës ditës kiametit, na po thihemi prej tutës riskit dynjas, për fat të keq. Ai i cili është thimë, ka tha pejgamberi s.a.s. tri lëkun e ti, në rrugë të Allah gjellëshanë, Allah kam jabon nurin, shalan ditë kiametit thitë e tia. Për ndaj, preferohet sënët është me i ly, po me i ly me ka, jo me ngjyrë të zezë, edhe këtë duhet të potencoj, e ka ndalu Resulullah s.a.s. me i ly flok, mashkulli me të zezë. Gjyra zesë e ndaluhme në lymi. Gjyrë tjetër bënë, mi po jo këto jeshile kuqë, si ku këta pankera, tu si më stoni u gjatë ka thonë, mi po është mirë, synet me kanë, më lujë Allah e di më mirë. A ka di kushtë jetër në të gjithë? Aleikum salam ram. Aleikum salam ram. Kam qef me në tregu pak për situatën Kosovë dhe për veshën për fejnë, që do mos a është ma mirë, a ma kësi komunizm. Tashë demokraci. Pytja është, a është ma mirë Kosovë, veshja e femnave tani, apo se në kotë komunizmit. Gjenja në Kosovë, jo veç për kauna veshës, une e këshyri në dy aspekte. Sa i përket akidës, teuhidit, besimit, gjendja në Kosovë është ma misë në kotë komunizmit. Se në kotë komunizmit ja u kanë prish njerëzve Ramazanin me zërë, ja u kanë mësu që Zotis zbesohet, mirë po feja është opium. Në aspekt të besimit, të akides, jemi më mirë se që kemi qenë në kotë të komunizmit. Në aspekt të moralit, veshjes, sjeljes, jemi ma keqë se që jemi konë në kotë komunizmit. Ta është për fatë keqë, si vjetë, po flasë për si vjetë. Ajo që ndodh kënë Shqipni mas 2-3 vjetë në vike Kosovë, ajo që pëndodh Kosovë mas 2-3 vjetë, ja pashë e hajrit ju, ka una preshevec edhe Macedoni, për fatë keqë. E keqë është shumë shpetë për hapët, në kotë internetit jemi. Si vjetë, për fatë keqë, me brekt shkurta jenë të në hecë femnat. Brekt, ama. Unë këtu në sëngalë, së pashë.
Jo që këqyra shumë, se thënë hoqa po këqyrka. Po smran sy, që pash diqka, ndoshtë edhe koha maftoft, mi po nuk pash tila. Atë qëfar kom pa të ne, që femna hec me frajerin e vetë, fejumin e vetë, burin e vetë, mi po hec të mamen me brek, të shkurta siku në për plajë. Hec me kolis me fmin e vetë, po është e vdesht, kretë është culak. Ta është për fatë keqë, këto qështje të zinas, jenë ashtë për hapme, sa që gati nuk ki tri i cili thot kom nejtë undë. Për fatë keqë. Allah e na u zëftë, ja rabi. Shkurtimisht, se mund më fulë ala. Aleikum salam, rahmetullah, barakat. Shumë. Që të dy aspektet ka qenë, hoxhallartën shumë si kësha sha, se kanë qenë shumë blokum në atë ko, edhe kanë qenë të kufizum në ditori. Një menë që në 12-ta është vit kër është tërhek Osmanlija për Balkanit, dhe i kalon Kosovën, Macedoninë, Shqipëri. Ajo veti ka gjetë pa organizum basin islame si tërsi, musliman si tërsi. Dhe tek pastajnë edhe dashtë musliman mu shkollu. Ishin luftat e para dhe Balkanit, shkijet hynë, banë qka banë. U okupu për 12-ës për sërve, nuk u lejun, djetartë e mirë, ja u vra, ja u dërgun Turqia dhe në Anadoli. Dhe u detyrun shumica e gjamiave tona me pas, hoxhallar, Allah ja u bëvë gjennet jara vendin e tyne, të cilët për kundër asaj si ju mungon të dija fetare, i khlasin e kanë pas shumë matë matë ndoshta dhe se shumë prej neve që kemi dituri shumë ma shumë se ta. Ata ne, hizmetin që kanë bëtë gjamin, shumë prej neve si jemi të jaba. Ata tutën që kanë pas të allaut, pun të allaut e të haramit, shumë prej neve se kemi atë tutë që kanë pas të parë. Ju ka mungu dija fetare, është e vërtet, me po kanë pas i khlas dhe me i khlas e kanë shtynë bëjegi deri në gjeneratën tonë. Edhe mësusnit kanë pas ideologji ateiste që kanë ndiku që të uhidi me qenë ma dobet, mirë po edhe vetë pregatite profesionale ka qenë ma dobet. Si shambull për ma, unë një akrabat timin të familjes, ka shërby 40 vjetë imam, nuk din me shkru emnin e vetë në gjurë shqipe, nuk din arabisht, nuk din turqisht, vetëm e ka mësu ushtar korokon sarej dhe ka mësu me shkru emnin dhe emnin qirilic me shkru. Din me shkruajmë në mbjerë në qërilis, e për i ka shërbjë dinit. Allah ja bëvë gjennet, ja rabbi. Nëse s'ka pas në luft doktora, tekniqarët e kanë lujt rolin e doktorave. Edhe duhet mos mja uharru atyne. Allah i ndërëft i shabë. Unë edhe një e një kishë duhet. Vjetë i tjenë të shkrua, u mirë do t'ishtë. Ova, ova. Aleikum salam wa rahmatullah. Salam aleikum, shalom shalom. Aleikum salam wa rahmatullah. Jose sot ka ti po ton shumë libra nga autorë të ndryshme, të neve na intereson cilat libra ka zhvilloni të lexojmë në çështën e akidës, të besimit islam. Është një libër Muhammed Naim Yasin, gjyshi i botu. I cilë që të besimi është liber shumë i mirë edhe për filestartë edhe për ogjallartë edhe për kretë që është të akides këtë që është të hadithit librin Riyadus Salihin të mirët edhe të lezot dhe libra tjerë të cilët do të informoni për ogjallartë të se ka shumë të shumë sunnisi me një të gjitha librat për është mirë në tefsir me pas tefsirin Ibn Kathirit alhamdulla ka fillu që të botohet librat e suneteve të pejgamberit e selam prej sa i Buharit e të muslimit e tjera të cilat botohen është mirë me pas në shtëpijat tona çështjet të cilat diskutohen çështjet e ahlakut është mirë me pas në për shtëpijat tona andaj është mirë me ogjallar që i keni afër juve mu konsultu me ta para se me ble librin un këtu peshoj se libri islam s'po shitet hiç pesë komand bibliotek poshtë xhamin so pun mu hek çato librat. E një për edukimit të familjes është me që liber në shpi, unë për thëmë grunë me që liber, na veç kërim si hutë, për thëtë ogja liber, mi për na nuk qëmë liber në shpi. Do të me prit me dhonë dikush papare, na papare e qëmë, mos artë na pare s'japim për liber. 4.000 libra janë në Amerikë për kokët banorit, 4.000 libra, 2.700 janë në Francë, 1.600 janë në Gjermani për kokët banorit, vetëm 7 libra janë në Turqi për kokët banorit, në Kosovë se dhja në Birkanja. Për fatë keqë,
dohet pak si komike, me po 4.000, 40.000 tituj të librave të ri botohen çdo vjet në Amerikë, 40.000. Të na vesh një tek dënjonit me botu dhe një liber për naj Pjetër Bogdan e naj Sen. Hamdulillah, libri Islam është libri më i shitur në trojet shqiptare. Panairi libri që bëhet në Prishtinë, në Tetovë, në Ulqin, në Tiranë, panairi libri për Prishtinë po flas lirshëm me gojën plot, 700% bovaki e kalon librin e këtë shpive botuse. Shpive botuse Islame janë shumë ma mi se sa tjera. Nëse janë të rezu, janë të rezu që ta djemë të ri që janë të rezu Islamin, alhamdulillah. Të tjerë, s'ka punë që rezonë. Mirë po, më ndohëni me marë librin Islame dhe me shtinë shpi. Me rezu vetë, me rezu antarëve të shpis, sa e është hoqë i përjeqëm kur si edhënotë dhe si edhënonë. Qa të ju e rrinë, bënë nervos më shire faqën, ma vonë, ndreqësh, a unë me po me të nervozu që tu përlami, pash. E librin merë në edhe shtinë në shpi. Aki, në. Kam një pyetje, ndoshta të cilës edhe në lidhje me edukatën familjare, por edhe me komunizmin. Shu pas shëndajnë të lufës së ftoftë, si ti edhe me atë në pas shëndës komunizmin, edhe në pas banjit e gjithë ideologjike, edhe që me atë në vjetarë të skanë, por edhe me atë në vjetarë të menë. Në në japin se ka fillon për njallë apo e gjithë të islamë. Në fëtë se në banjit të shëkëllinizë e të fillin shëkëllinizë. Sa ka të me atë efekt, në të ato, si shtjetë me atë në me atë me atë në botë të islamë, në tjetë se të fillë me atë islamë, për e kjo, i kjo në se pas me atë në islamë, ka të gjithë të grezë njëtë, në vitë, klasë intelektuale, me atë të klasë e mesme, edhe të me atë në organizatë, edhe këshu që edhe qeneri, të cilë ka në qenë të takitare, të me atë në islamë, kanë, ose të situat, sa ka të me të ndikim dhe treba të islami në Balkan, kjo e i përtrije islami, nuk i ka shumë qartë. Elhamdulillah që Allahu Teala ka desh që pas i tërvenimit rusë në Afganistan 79-ën, vitët 80-a deri dyku pasaj në lufta e Bosnës, ka qenë një prej shkaktarve kryesor të sahve islamie, ringjalljes së madhe islamën botën islam. Ka desh Allahu Teala, sa na kanë shumë ma shumë, na kanë shtyp ma shumë, une pa ta mjell një bafë që të vogël me bari. Edhe aj që ma shiti ato farat e barit më tha, nëse i qetë veç farat, që qështone nuk bin, po duhet ku ta qetë farën me shkel, me shtyp, sa ta shtyp, qa që del ma mirë. Si duke që kjo edhe për punën e Davidit, sa na kanë shtyp, qa që mi bo, elhamdulillah, ma të fort, ma të kalitur, edhe ma qelik. Në botën islamën përgjësi është të unë gjallë din. Rinia, elhamdulillah, është të ardhë një rini ma e mirë. Do të me qenë shumë optimist. Une, vitet, fillim vitet e 90, kur kam qenë në Gjermani, unë s'kom pa që ka që namaz lirë për gjamia. Kjo është një isharet shumë i mirë. Vetë prezenca juj, sante, në këtë mënyrë, ka që masovike, është shej se islami është të unë gjallë, elhamdulillah. Vetë prezenca e gjithë ty në trive këtu të regonë se ardhëmëria në dynja kam i taku islamit, ashtu si që ka premtu Resulullah s.a.s. Mirë për në këtë kone tranzicionit, du të me pas shumë kujdes që trit mos mu mashtru me emocione, mu ngrit dhe mi bon disa ndrime, po duhet mënyrë evolutive me ndru, dar ka dar. Jo mu mashtru me emocione, unë e shkoj, bëj eksplodimin, unë e bëj këtë, apo e bëj atë gjest, mi po duhet dhe ka dalë duke i dëgju fjalët e ulemave të cilët e din, Kurani dhe Sunet e Pejgamberit a.s. të mëdhejt tonë, qëfar janë tuk e thonë këto qështje? Për qështje që i shohem sot, si duhet me veprun dhe, në perendim, si duhet me veprun botën islamin, alhamdulillah ulemaja po folin. Për ndaj ftes për të rrit është të jemi të dëgjushëm dhe djetarve të Sunetit të cilët i nalin emocionet që njerëz mos me reaguë me emocione, por që të reagojnë në mënyrë të logjikshme. E çaj davet është u bë alhamdulillah në trojet tona në Ballkan, Maqedoninë, Kosovën, Malzi, Kaona Preshevës, Luginë edhe shumë vende tjera islame. Allah e forcoft hala më tepër. Allah na boft hallk në këtë mirë e cila ka ardhur për Allahu xhalla shan. Lezo në ka zanë rrugën, që se ka dhënë si dalë ka nërgojë. Peugeot sa, se plët Peugeot.
Aleikum salam, i ndërruar. Kam lexuar një vajzë në Turqi, ajo e baba kishte detyruar me u martu me djalin e vllapit, me djalin e mingës. Edhe ajo vajzë për shqipjes, edhe ka bërë vrasje. Edhe ka shkuar te doktori, dhe kur mas vdekje si më në ato. Tani, ai doktori ka thonë se kjo nuk është kjo vetrasi që do të gjitohet para Allah. Çfarë mendimi ka? Gjitho vetvrasi është haram. Nuk arsyetohet me asgjë vetvrasi. As me presion familjar, as me rrezik për me ra në durt armikit, as me asgjë tjetër. Allahu Teala ka thonë, wala taqtulu anfusakum. Inna Allahe kena bikum rahima, mos e myt një vetën e ju, se Zoti ju, nda ju vështë i mshirësha. Vetvrasjet, qëfar do forme, jenë të ndalume. Presion i prindit ndaj vajzës për martes me dhunë është e haram në Islam, në këtë formë. Illa që tu kime marë, ja, pytët, edhe duhet me marë pëlqimin. Pëlqimi i vajzës beqark është shukatja e saj ose fjala e saj. Pëlqimi i vejes e cila është ndame prej burit nuk është shukatja, po pa që arë du të me folë, sa e veç ka pa, diçka dhe ajo, ma nuk e ka marën, si kur që e ka, qika re, po foli për qikë muslimane, se qëto të sokaki që i vjen edhe për lavë me babën, ko me marë, se ko me marë, këto më zvet, këto me mikrofon folin e me internet, to që i lako më martu. Mirë po, kjo nuk e arsio të në veprimin e qikës, që këtë dhunë që e ka bo baba, ajo me shku dhe mja marë vetit shpirtin. Të Allahu Teala konsiderohet vetvrasje. E në ditë kiametit vetvrasje si ka më bo azab me atë metodë që e ka mbyt vetën. Non stop qatë myri ma një shpiti. Allah ja falte shumë. Allah shumë. Pashtë i pjetë i kua, mund të banë të laja se kemi të duar se të laja të duhet të banë vetëm në gjuhën arabë. Për këtë kjo është në përpikje që mund të jetë që të rush. Të laja në mërë e shqipë sa në të shumë të merë peshte dhe kjo është shqipë. Nuk Veç një shtes e fendi, është mirë duat, nëse kemi për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam timsoj, ashtu siç Resulullah sallallahu alajhi wasallam ai ka mësuar, që të jemi në përputhje me sunet, sikur që e përmendëm duan e dalës bismillah tawakkaltu ala allah, më mirë në arabisht nëse ka mundësi, nëse s'ka mundësi e thot në gjuhën e vet, pa kufra ndryshe e fendi ju e ka drejt. Trit mujnë edhe pse s'din arabisht. Trit ne të mësojmë për mëngjes.